Selamu aleykum ve rahmetullah. Paqja, mëshira, mirësi dhe bekimet e Zotit qofshin mbi ju. Sot mbas dreke, do të thënë andaj nga ora 2, ka ndodhur një, le të themi, një akt barbarie pranë xhamisë Dina Hoxha, ku një njeri i armatosur me një thikë godet besimtarët brenda xhamisë. Po nuk mjaftohet me goditjen e besimtarëve brenda xhamisë, po godet edhe njerëzit që ishin në rrugë. Falënderit Zotit që personi është arrestuar. Falënderit gjithë ata besimtarë të cilët kanë reaguar pozitivisht ndaj situatës. Situata është në kontroll, nuk ka asgjë për të shqetësuar. Lut Zotin e madh që të shërojë vëllezërit tanë të cilët janë plagosur. Shpresojmë që mos të ketë qenë në një akt, le të themi, terrorist, po shpresojmë të ketë qenë njëri vetmeta mendore që e ka bërë një gjë të tillë. E rëndësishme nuk ka asgjë për të shqetësuar. Shpresoj që për punë orësh xhamia do të kthehet sërish në gjendjen e saj të mëparshme. Zoti i madh lëshoft minë mëshirë dhe paqë. Zoti i madh largoft nga ne njerëzit cilët janë me probleme, njerëzit cilët duan të prishin harmoninë dhe qetësinë e këtij muaji të bekuar, e këtij muaji të shenjtë, e këtij muaji të madh të begat. Janë plagosur disa vëllezër nga stafi i xhamisë, po edhe disa besimtarë që kanë qenë duke adhuruar Zotin në atë momente. E rëndësishme është që situata është mirë, situata është në kontroll. Falenderojmë policinë e shtetit e cila urgjen në kohë dhe lutim Zotin që personi në fjalë të marrë atë që meriton. Agjërim pranuar të gjithëve. Selamu alejkum. Paqja e Zotit qoftë mbi ju.